Numri 2 i Partisë Demokratike Arben Ristani ka zbardhur për INTV disa detaje të protestës që do të mbahet gjatë së shtunës. Programi që kemi është ky, 27-a është fillimi. Fundi do të jetë në mënyrë absolute largimi i Tiranës. Protesta e shtunës është menduar paqësore. Pas 27 janarit, Partia Demokratike ka shumë detyra për të bërë, që kanë të bëjnë jo vetëm me mbajtjen lartë të këtij zemërimi popullor, por dhe me gjetjen e rrugëve për të vajtur tek qeveria e antimafjes apo antikrimit, për të vajtur tek zgjedhjet e lira dhe të ndershme, rruga... Vendi është në rrezik, ndaj protesta është rruga e vetme përballë krimit në pushtet, thot sekretari i përgjithshëm i Selis Blu. Por që rreziku për të shkuar në një situatë të njëjtë është, sepse njësoj si etrit e tyre dhe këta sot janë duke varfëruar dhe duke dhunuar popullin në mënyrë që ta sundojnë gjatë. Ashtu si etrit e tyre në 45-ën e varfëruan, masi morën pushtetin dhe dhunuan popullin për ta sunduar për 50 vjet, dhe këta kanë të njëjtat shenja dhe po fillojnë pikërisht me varfrimin dhe me dhunimin për ta çbërë demokracinë dhe për dhunuar gjatë, për të sunduar gjatë. Protesta e opozitës është atemuar edhe nga të larguarit e Partisë Demokratike, por Arben Ristani ka një përgjigje për të gjithë kritikët. Kritikat mirë bëjnë, sepse janë shpirti demokracisë, pa mendim kundër nuk ka demokraci. Kështu që për mua janë të mirë pritur të gjithë ata që kanë alternativë, që kanë mendim ndryshe, për ta bërë prezent, sepse nuk jemi as njëri, as Krishti, as Muhameti, gjithë jemi njerëz gjallë dhe me të mira dhe me të këqijat tona,